Ndërmarrja e ushqyerjes kanalizimeve durrës bën me dije se gjatë ditës së nesërme dal 31/3 mund të ketë probleme me furnizimin me ujë të pishëm si pasojë e stakimit të energjisë elektrike nga USTO nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 13 në linjën e transmetimit 110 kV për arsye remonti. Nga stakimi i energjisë elektrike gjatë këtij orari nuk do të punojnë të dy stacionet e pompave në fush kuqe dhe fush milot. Për këtë arsye, ushqyerjes kanalizimeve durrës kërkon mirëkuptimin e abonentëve nëse do të ketë probleme të furnizimit me ujë të pishëm.